Nuk jam mirë në, heq. Jam mirë veç të të mente të i kam. Alo, që kjo telefonat ka me kon shumë e sikletshme. Ki me thirr një shoqe ose naj qikë që të e një mote edhe m'ja bo pak si sikletshme, mi thonë që po të pëlqen me ftu me një date. Qa bune? Hej, këshyre se për me ajgore pa ajgore të kom respektu si shoqa mo, bëllë shumë mo. Jem sot për më të thirë për një darkë, apo mos me ditë ish kërkësh. Edhe po du më të shprej dashuri be qika, dhe që sot kam shoqe mo u kry mo. Nasılsın böyle? İyi misin? Nuk jam mirë në, heq. Jam mirë veç të të mente të i kam. Shkoj me pas me tonë, me të s'mund me konë, ape. A muj me konë, as muj me konë, unë je për ashtë, mirë është ai tëng. Ja no, hajde qyshë, se la... E pse se la me thona e diçka. Ej, bravo, je kun shumë i mirë. Faleminderit për juve. I ki 30 euro edhe 30 giga prej Faleminderit. Supersimit, i Faleminderit. kësosh. Ta shtoje që don këtë shoqen që don nëse e kina i simpati që të ftojë ndarë me qëto 30 euro. Shpërndaj shumë dashni duke shkarku aplikacionin e Supersim edhe fiton 3 GB dhurat.